Get your motherfucking dance floor. Get your motherfucking dance Boy. Boy, cute. Më thash batura, më thash fot gisht atë ngore. Su bë turku. Është pak si gjysë me kore kur të zëkorendi. Njo, e dyta ne nuk e përcaktuam kohën e turkut. Ti dhe bëj turk. Me bërë atë unë, mbarova punë. Ma mirë e bajonë si se jasë i bërë. Hajde bëj, tujti, hajde, ma mirë. Sa mirë e bëni ju. Për të dhime, shumë bukur, dimi.